Në projekt buxhetin e vitit 2024, tuneli Llogarasë do të marrë 50 milion euro. Këto para do të financojnë përfundimin e plotë të tij që do të çojë edhe në hapjen e një rruge të re në drejtim të rivjerës në jug. Tuneli Llogarasë, 5.9 kilometra i gjatë, konsiderohet një ndër veprat më të rëndësishme inxhinierike në vend dhe parashikohet të përfundojë në qershor të vitit 2024. Vënja në funksionimin e këtij tuneli do të japë një zhvillim të madh jugut të Shqipërisë dhe lidhjen infrastrukturore që do të bëhet me aeroportin e Vlorës. Puna për ndërtimin e tunelit të Llogarasë ka nisur më 14 nëntor të vitit 2021 dhe ritmi i punimeve ka ecur brenda parashikimeve. Tuneli nis nga ura e Shenelizës në zonën e Dukatit deri në urën e Palasës. Ai do të përshkohet me shpejtësi deri në 80 km në orë. Tuneli Llogarasë ndodhet rreth 20 km në jug të Vlorës dhe ka vlerë investimi 142 milion euro. Ai është i pajisur në secilën anë me trotuare 1.2 metra të gjerë. Tuneli kryesor është 7.7 metra i gjerë dhe 4.7 metra i lartë.